Ka dhe një analist tjetër për një vjetorin e mazhurancës qeverisëse. Çdo kush do të donte të dinte se si ka funksionuar LSI në këtë një vit qeverisje, dhe më shumë se kaq, si ka funksionuar koalicioni LSI me PS po në këtë një vit. Kjo ishte edhe tema e emisionit debati në Channel One të gazetarit Rulan Çafoku, në të cilin ishin të ftuar tre deputetë të LSI-s, Luan Rama, Robert Bitri dhe Kedi Mehmetaj, përballë gazetarëve dhe analistëve, Apollon Baçe, Mimoza Koçiu dhe Tedi Blushi. Të tre deputetët në studio u shprehen se LSI kontribon për një qeverisje më të mirë, por duke pasur dhe veçantitë e veta. Dhe në këtë një vit janë disa raste kur LSI ka mbajtur një qendrim ndryshe nga PS. Jaku vjen në studion e gazetarit Rolan Çafoku dhe qendrimi më i fundit, që ka të bëjë me zgjedhjen e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, një qendrim krejt ndryshe nga ajo që ka deklaruar kryeministri Edi Rama. Ne jemi kundër çdo zgjidhjeje që bie ndesh me ligjet e këtij shteti dhe jemi për një zgjidhje kushtetuese që respekton çdo gërm dhe çdo nen të kushtetutës në zgjedhjen e çdo institucioni. Për herë të parë antari i Komisionit të Sigurisë Luan Rama jep detaje nga një raport që ka ngjallur shumë debate në opinionin publik, ai që ka të bëjë me dyshime për përgjimin e krerëve të shtetit nga shish. Natyrisht në kontrollin që ka bërë grupi Komision. Punës kanë gjetur probleme që do të jenë objekt i shqyrtimit të mëtejshëm. Por ajo përgjime të krerëve të lartë të shtetit nuk ka konfirmim në atë raport zyrtar, nuk e di çfarë burimesh të tjera citohen. Ja dhe deputetja më e re në kuvend, Kedi Mehmetaj, nuk nguron të thotë se ka dëgjuar shpesh shprehjen, kjo është shumë e vogël, rritu. E vuan këtë deputetja më e vogël, në jam u kjo, bë kjo, rritu i qik njërë dhe pasaj fol. Pa diskutim që po, dhe unë në asim moment ndihem kesh nga kjo fakt, sepse është shumë normale, për shkak të moshës që unë kam. Kjo është edhe sfida ime kryesore që të tregoj që ne të rinë tim të bëjmë punët e pavarësisht se kemi moshë më të vogël.